Kjo për mua është qesharake, që ka thotë shkryshë që i syla, se ajo nuk mundet me qenë, se une spari nuk e njof asken, une zyrtare, zyrës prokurori disiplinor i njof vetëm bas ftesave që kom pas, për rastet që i ka dërgu prokurori syla, kre prokurori, edhe që më kanë intervistu, që edhe sot me mpyt emrat e tyne, sigurisht se së më kujtohet